Kardashian ka qitë rëndësishme të 25 prillit. Në fakt, ne kërkojmë mandatin e tret, po nuk vim nga dy mandate, ne vim nga një mandat dhe nga një luftë që akoma nuk ka mbaruar. Sepse i tillë ka qenë mandati ynë i dytë. Një luftë që do të kishte gjunjëzuar shumë kënd, po që nuk mundi dhe nuk do të mund ta gjunjëzoi Partinë Socialiste dhe qeverinë tonë në përballjen me dy fatkeqësi të jashtëzakonshme. Një tërmet shkatrimtar dhe pastaj një tjetër tërmet tronditës për gjithë botën, një pandemi që vjen një herë në 100 vjet. Dhe sot ne jemi këtu rreth 15 muaj pas tërmetit të parë dhe rreth pak më shumë se 12 muaj pas tërmetit dytë. Dhe qoftë në raport me tërmetin e parë, qoftë në raport me dytin, ne tani më jemi në avantazh. Jemi në avantazh sepse po ndërtojmë dita ditës shkollat e reja, po kthejmë dita ditës në shtëpi familjet që humbën çatin në pak sekonda, po ndërtojmë lagje të reja me kushte dhe me cilësi siç nuk kanë qenë ndonjëherë më parë, dhe nga ana tjetër po kryejmë vaksinimin masiv të popullit ton, siç nuk po ndodh në vendet rrotullnesh. Dhe jo vetëm kaq, por me organizimin që kemi bërë dhe me ritmin që po ecim, ne shumë shpejt do të ngjitemi në pjesën e sipërme të klasifikimit të vendeve të Evropës për nivelin e vaksinimit dhe shumë shpejt do të dalim përfundimisht nga ky tunel të sfilitës i kësaj pandemie. E pra, mandati ynë i dytë ka qenë një mandat qeverisës i thyer mes nga kjo luftë në dy fronte. Dhe kur sheh që ata që duan të vinë në krye të vendit flasin sikur asnjëra dhe as tjetra nuk kanë ekzistuar dhe nuk ekzistojnë, përkundrazi, edhe tërmetin, edhe Covidin, janë munduar dhe mundohen t'i bëjnë aleat, duke arritur deri në barbarin e përhapjes së panikut për vaksinën. Atëherë, sigurisht që për çdo njeri të arsyeshëm, për çdo prind, për çdo gjysh dhe gjyshe, për çdo të ri dhe të re, për çdo shqiptar të arsyeshëm, zgjedhja është shumë e qartë. Zgjedhja është që ne të çojmë deri në fund këtë luftë, ta fitojmë atë në dy frontet dhe ndërkohë të vazhdojmë të mbarojmë punët që kemi nisur, disa prej të cilave janë vonuar për shkak të kësaj lufte, dhe ta ngrem Shqipërinë në një nivel tjetër. Në atë nivel ku e meritojnë të gjithë